Përshëndetje miq të dashur. Të ndëgjojmë një ish deputete e VV-së në Klan Serbia se çfarë thotë për Albin Kurtin ju lutem. Sepse kjo tona ka veç logjikë s'ka. Sepse me një kryeministrit mi thonë çdo ditë në fjalë, rrenc, rrenc patologjik, rrenc, rrenc. Kjo do me thonë, kjo po tregon që nuk është ka din çka fol, veç mllef ka. Se nuk mund me kon me fol për një njeri diçka, veç me thonë rrenc, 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 rrenc. Kështu që shkojmë të ndëgjojmë ju lutem, e të diskutojmë bashku. Pra, një rrenc patologjik, i cili herën e parë bëhet kryeministër, se na e dim në një aspekt që secila qeveri që ndërtohet këtë vend, paraprakisht ka me u zotu, mi kqyrë n'sy dhe mi thonë po për çështje të sigurisë, për punë të dialogut. Pra ky herën e parë i ka rrejt amerikan. Herën e dytë Kurti dy i ka rrejt evropiant, edhe u ndot. Sa interesant miq. Kryeministri i paska rrejt amerikan. Kryeministri i paska rrejt evropian. Ama nuk po tregon që kryeministri e ka kthy Mitrovicën në vend, Edhe plus, ja heqën masat, sepse i konë padrejta. Se nuk pe thot këto kjo, që si konvenon, po i thojmë na, që na i shohëm këto sene. E kjo, me dalë një S'po fol, të ndëgjoj, sepse është Përballë një situate ku patëm sanksione pe aty edhe u ndërpret dialogu strategjik. Një detaj ky që nuk është diskutu shumë, para, para, po, po, para, pa... U heqën sanksionet, njëri pe aty thot, edhe kjo zoja veç vazhdon. Thot, po, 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 ma shumë s'ka përgjigje. Para shpërndarjes së këtij kuvendi, në një fjalim që e mbajti ky në kuvend, ky edhe ata një zotimin publik, sepse ky marrëveshjet me dyer të mbyllura pastaj i shkel. Ah, unë se pas në ditë që kjo e din, kur janë dyert e mbyllura, edhe e din çka flasin. Mos vallë është magjistare? Se përndryshe s'ka... Nuk ka shans. Edhe këtu po thot Albin Kurti i ka shkel edhe i ka rrejt. Shkoj. Dhe u detyrua që ta thotë publikisht, të zotohet se unë do t'i zbatoj të gjitha marrëveshjet. Ndërkohë që kasnecja e tij, Vjosa Osmani, shkonte nëpër zyra në Evropë e gjithandej për të dhënë një lloj garance për për këto zotime, për për marrëveshjet dhe filloi të, të hiqen. Kështu ka ndodhur. Ky është rrenc patologjik që prej ditës parë, çka do që ka fol, asnjë sens e ka. Miq, që sa e ngujtëm këtë video, E ndëgju dikon që i tha mos fol kështu se s'është mirë? Jo. Përkundrazi në Debat Plus, Ermali, me qitë dorën n'zemër, po, kur, kur i thot dikush rrenc, ose kur i thot dikush, thot e, këtu s'bën me fol këto sene. Të paktën këto e ka Ermali. Po, Adriatik Kelmendi, Tamam, Klan Serbia, s'ki që me thonë është. Po mu po vjen interesant për kësajna, për këtyne, më falni, për këtyne këto që janë të ndëgju, tjerë për të analista, kush nuk i thot mos e përmen këtë gjuhë, se për Kelmendin e di që ai nuk i thot. Kjo është turpi i botës. Po, po çfarë epoke e Kurtit për çështje që ky bash asnjë punë s'e ka bo. E kjo, edhe kjo, si Valanoviqi, han me Kurtin, çohet me Kurtin, bjen me flajt me Kurtin, e, e zin bukën, e bën bukën me Kurtin në krye, ka të shkon i del Kurti përpara. Edhe për qëtat mlefin. Po edhe kësaj do të me arrit pak dozën, se i, i paska ra dozja. Po prit, prit, se... Ka mri me mashtru me qëtë periudhën nënmujore, edhe me bo spinin që mo nuk është fol për kritikën e qeverisjes. Ja. është fol kush e pat fajin. Ky as ofertën nuk e... Si ka mundësi popull, një njeri mi rrejt 55% të popullit të Kosovës e diasporës bashkë. A din me ma tregu kush ki tha, miq të dashur, se për besë u tranova, se nuk është hej, nuk ka logjik, që as fa ftyre ka. Me dalë me thonë kjo me folë keq për kryeministrin, runa Zot. Tash llogaritë ti, me met Kosova në dorë të sajna. Qa thot Amerika, kjo amin. Qa thot Evropa, kjo amin. Sikur që ka po PDK-ja e AAK-ja. E LDK-ja bashkë, pa tjetër. Ata thojshin që to, u bo, u kry. Po jo, Albin Baba jo. Tap, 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 tap. E tu ja bo qështu, tap, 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 e kthej Mitrovicën në vend. Edhe a dini pse miq, njerin e drejt e dojnë krejt. Pa marrë parasysh se të kundërshtojnë, po në fund dojnë. Se je patriot, e mbron vendin e vet. Kur ti mbron vendin tonë, Ti mush me mbrojt edhe tjetrin. Ti kur e shet vendin tonë, ti e shet edhe Amerikën. Ata budallë janë. Kjo është arsyeja pse respekton Albin Kurtin. Kjo është arsyeja, si amerikan, si evropian, e respektojnë. Pa marrë parasysh se ata aty nuk i vjen mirë do sene, jo gjitha, po do sene. Normal, se a di pse, se ata janë mësue, çka thojnë, me thonë amin u kry, po, E, ka dalë se këtu ka burrështetas. Edhe që këtu ka që Amerika, me bisedu me një burrështetas. Jo me një burrë që sillet kështu, sa arti thot sillet për dëni jo. E ashtu s'ka, me Albin Babën. Shkojmë edhe pak, se Pa të sinqert kur ju tha hajde bojmë tjertë çka kanë bërë tjertë. Që po, ti tash kqyr pse edhe një shkelëm atij që është i Jo, jo, ata kanë qenë ata kanë qenë shumë rrena diku se sa vërtet ata diku tjetër. Jo, jo, pra, kjo është ajo ka qenë shumicë e votës shqiptare. Epoka e mashtrimit të madh. 2019 kemi qenë Kur qysh opozitën me asaj. Ka qenë shumicë e votës shqiptare. Shumicë e votës deputetëve shqiptarë kanë qenë ish opozita, të cilët kanë nejt. Edhe këtu del rrena e Kurtit që jo s'është rrena. S'është rrena. Jo, jo, këta janë bo bashkë. Po çka edhe nëse bohen bashkë. Këta nuk ishin bashkë. A kupton, rrena e tij. Ka blok. E ki qasjen selektive. Qysh bre po thu, qysh bre ti po rren. Ti koke injorante, në të vërtetë. S'po du me fol në fjalë banale sikur ti. Si s'janë bo bashkë, kur u bo Albin Kurti me Listën Serbe? O injorante. Kur, hajt tregon. A ti di shumë mirë që PDK-ja, AAK-ja, LDK-ja janë bo me listën serbe. Le që janë bo, po ata kanë prit çka në shtator për mu, më, mu kthy për me rrëzu Albin Kurtin. Harrove? E, po ki ftyrë, po ti s'pas ke ftyrë, po pas ftyrë, nuk fol ashtu. Nuk ke ftyrë, që të paska bo ftyra si bukë bukaqe. Të rre, pe, a di gja, veç pe rrena. Më falë se s'kom qare se plasa. Të thonë kryeministrit, po rren. Edhe ato pa dëshmi, se kur ki dëshmi, të heqi kapelen. Po pa dëshmi. Shkojmë? Po po të ngoj, po jo, jo, apo s'po folim të njëjtin. Jo, jo, jo se s'je tu ngu. Ky rrejke dhe kjo janë bo bllok. Dur që s'janë bo bllok. Se po të ishin bllok, ishin po që... Miq, për si të bolle që ka alo. Qyre? Po ja, unë e këto fjalë, rren, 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 për kryeministrin tem, vlla, e tonin, unë s'më ndëgjoj. Ja, kjo, kjo koka analiste, më thëmë diçka tjetër, e kategori zhlë, nëse din që kategoria zhlë. Unë me, me qëtë fjalë për përfundoj, e dua shumë, respekt, nëse kom gabu dikun, ma jap një kritik, pa problem, nëse jo, prap shkruni, mirë keq, ju falenderoj Shumë nga zemra. Kryeministër, ta hahet zemër, veç vazhdo e puno se me ty s'ka. T'rujt i madhi Zot. E sot kishi si që e hanë, por ty mos u mërzit. Mos u mërzit se ki punë mirë, pa blok. Miq, respekt ju dua shumë.